Naimi, gjove statistikat sa i përket Koresë Jugut, por po ashtu dhe Brazilit që në 7 botërorët e fundit, mund temi e ka prekur çek finale. Po, është e vërtet. Edhe kësa e radha nuk besoj që do të ketë shumë të lashe për balë Koresë në këtë ndeshje, është kualiteti dhe gjithçka që flet në favor të Brazilit. Normalisht, na ka befasu çdo herë këtë vetë kampionati botëror, po kësa e radha në besoj që këtu një favorit i madhë është Brazili, edhe ka marrë plus lajme në mirë për rikëtimin e yllit të tyre Neymar, po si do që tjetë, edhe pa Neymar në mendoj që Brazili është jashtë zakonisht i furt, si në fazën ofanzive, si në fazën defanzive, si në mes fush në krasim me Korenë. Pra ndaj e shë si kalim më stëm të letë, por e shë që Brazili kalim tutje. Mungoj njët, por ka disiplin tek Korea Jugut, apo jo, Aziatiket? Korea Jugut normalisht, dhe më thënë, në skuadrë disiplinuar, biles edhe hymnin kur ekzekutohet, ata e kanë me regjimin ushtarak, se janë shumë të disiplinuar. Po me gjitha të ka dhe futbolist, ka futbolist pregatitur brënda, dhe nuk ishte rastësi, dhe më thënë, kalimi i grupit, ardhja direktu, por e shikoj që me Brazilin do të kenë shumë të vështirë për të bërë në i surprizë. Nuk e shikoj surprizën ke Korea Jugut, sepse Brazili ka shumë kualitete brënda, ka shumë kualitete dhe sidomos dhe rikëthimi dhe i Neymarit është një plus më shumë për Brazilin. Pra ndaj them që Korea Jugu dhe më të në ardhjën dhe rikëtu e ka një sukses edhe nuk edhe ata vetë du t'jen të knaqër dhe më thënë që arritë. E mbyllin këtu rukëtimin si pasim? Unë jam tashi në futbol asë një herë nuk mund të bësh dhe më thënë 100% të parashikusin, por për mua dhe më thënë për balë Brazilit, Korea do të ketë shumë të vështirë për të bërë atë që bërë Japonia me Kroacinë. Por luajnë pa frikë, këto skuadrat japoneze e kanë treguar se nuk e shojnë diferencën. Por nuk është problemi që ato të tjera të umbasin se kanë frikë. Më kuptonë, problemi është dhe më dhënë forcat që kenë krasime kundështarin. A mund është do të ti të përbalosh një kundështarë tilë? Pa varsisht dhe më dhënë se nuk e frikë, sepse ke arritur një objektiv, arritë deri këtu, është suksesi madh për ty, por nuk mundesh, nuk e kontingjenti për të përbaluar një skuadrë tilë. Vetëm të mos pasur i fatë nga ana e Brazilit, në njërë futboli edhe godetit shtylla, për e të portieri, e tjera merat, por them se kualitetet e Brazilit nuk do të lejojnë që të ndodhin në një surprizë në ndeshin me Korenë. Ndërko, Naim, do të bëja të pyetje që e kisha pak të vështirë për ta drejtuar, por a mund bëj Jung Min Son ato surprizë që a i ka bërë Gjermanisë në botërorin e fundit apo edhe skuadrave tjera, përplaset me një mbrojtje shumë fizike, një mbrojtje shumë të balancuar të Brazilit? Është shumë e vërtet, shumë pak besoj që Son mund të arrit diçka që mund të shohim nëse ndodhë mërkulli. Pavarësisht që është idulli në vendet e ti dhe është pika e referencës, motivi i këti shteti rrëth futbolit edhe ka në fut ndoshta në hartën e futbolit vendin e ti duke luajtur në Premier League. Me gjitha tonë mendoj që këtu është maksimumi që ka mund të arrit Korea në krye me Soni, cili ka bërë pa mundërën, mendoj që në shumë të në rasteve dhe falë ti, ka dëpërtu Korea direktu ku ka dëpërtu, por mendoj që këtu është ai tavane, i limiti, dheri ku mund të arrinë ata. Pavarësisht dëshirën se ti, mendoj që rreti i futbolistëve që ai ka afër vetës, nuk mund t'i ofrojnë më shumë, kur vjen punat e balafaqimi me Brazilin.